Fshati Spas, i cili për shkak të situatave të ndryshme politike dhe ekonomike e boshatis, kohëve të fundit familjet e këtij fshati po e ringjallin atë. Në fshatin, organizohen shumë aktivitete për rregullimin e infrastrukturës, kurse kohëve të fundit, Fisi Duka ka organizuar një takim me bija të këti fisi, i cili është edhe fisi më i madh në këtë fshat. Migrimi masive dhe këti fshati, si në vendet e Europës, ashtu edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka lënë pasoja në takimet e rregullta të një gjaku. Por antarët e këti fisi kanë mundësuar një takim me bijat e fisi Duka. Iniciator ka qenë Ramiz Duka, i cili një kohë të gjatë jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka sukses si biznesmen. Ai në fshatin Spas, aty ku ka lindur, ka ndërtuar edhe një shtëpi të vetë. Takimi i bijave të fisi Duka u ndoq edhe nga ekipi i televizionit 3. Takuam organizatorin e këtij takimi, Ramiz Dukën, me të cilin biseduam rreth takimit në fjalë. Ju lutem na tregoni qëllimin e këtij takimi në vendlindjen tuaj gjegjësisht në fshatin Spas. Ju faleminderit shumë, edhe kjo është kënaqësi shumë e madhe për ne, se ju jeni bë pjesë e familjes tonë dhe pjesë e fshatit tonë. Gjithmonë kur ju kemi thirrur, ju keni qenë dhe jeni gjithmonë përgjigjur thirrjes tonë. Unë du t'ju falimderoj ju si radio televizion edhe si një ekip i jashtëzakonshëm. Ne ki qëllim është se ka qenë shumë e rëndësishme për mu që të mos e harri vendin tim, vendlinjen time. Por njerëzit janë shumë më të rëndësishëm se gjithë shka tjetër. Edhe ne duke bë projekte këtu, duke ndërtu, e haruëm se ne kemi bija. Edhe një hal nga Belgjika, para një 6 muja 7, më bën telefon edhe ajo më ndjek në Facebook edhe tha, o vlezër të mi, tha, na keni haru se edhe ne jemi prej Spasi, a na keni haru se edhe ne jemi pjesë e familjes, edhe u emocionova shumë. Edhe i thasht të premtoj se radhen tjetër kur do të vi, se ju gjithë vlezërit mblidheni për ne së shofim prej motrave ati. Thashtë radhën këtë radhë që të shkojnë dibër me Zotin për para, do të bëj një takim gjithë bijat e familjes Duka. Edhe kjo është gjithë këtu janë familja. Tash kjo, ne në këtë eveniment duam edhe unë si qëllime kam që tu të regim se ju jeni shumë të rëndësishme në shoqërinë tonë. Nana nuk është një objekt, nana nuk është diçka që gjithë kush mund talet me te. Si do tjetë ajo nanë, vendin më të rëndësishëm në një shoqëri e ka nënë. Është e pazëvendësueshme. Kurse pejgamberi jon thotë, nëse doni ta njihni një popull, shikoni nënën. Nëse një nënë ka të edukuar të edhe të mençur, ashtu është edhe shoqëria. Edhe kështu që këtë duhet t'ja dedikoj gjithmonë nënës. Gjithmonë të jemi pranë, gjithmonë t'i dalim asaj në krah. E kjo nuk është sa ke pasuri. Kjo nuk është se ne jemi bërë si popull dhe mendojmë se gjithë shka është pozita, gjithë shka është fuqia, gjithë shka është parja. Edhe gjithë mund drejtojmë nga pushtetit, nga bën punë, nga hap punë. E kemi haruar sektorin privat, i kemi haru familje. Ne duhet i drejtojmë i familjes dhe sektorit privat dhe të bëjmë diçka të ndryshojmë se gjithë shka është në dorën e Zotit tek e fundit. Edhe sa jemi ne të rëndësishëm për shoqërinë. Misioni njeri në tokë nuk është veç kotë një mision kotë fare. Misioni njeri, se cili prenesh, para tjetë një personalitet të ndryshem që nuk ka askun botë si aj. Aj let jetë qoban, let jetë pastrus, let jetë krijetar, let jetë mret, se cili prenesh duhet të
radhitemi edhe të shohim cila është vepra jonë, për çfarë erdhëm ne këto. Ki mision duhet jetë se jemi ambasador në këto. Edhe mu ka dash Zoti kum lindur këto. Edhe unë jem ambasadori këti vendi. Du që gjithmonë të dedikoj gjithë shka që kam, edhe të lanë diçka edhe pas meje, edhe nëse unë nuk arrit ta shijoj. Të arrim edhe që shoqërinë tonë ta edukojmë që drejtësia të jetë mbi të gjitha, jo pasuria edhe pozita. Unë gjithmonë ndjehem shumë krenar që jam nga këtë vend. Edhe gjithmonë kur vi këtu pushoj, nga zemra ime pushon. Edhe më jep një fuqi edhe më të madhe që të qetësohem mentalisht, shpirtërisht, edhe asnjëherë nuk është mjaft, çfarë kum bëhem për këtë vend. Edhe çfarë do të bëj për këtë vend. Gjithmonë duhet të shohim çfarë mund të bëjmë diçka tjetër, jo këtë që kemi bërë. Mos e shohim të kaluarën, por shohim sa larg mund hecim. Cilat janë pikat të cilat ne duam të arrijmë. Edhe unë nuk kam fjalë për ta përshkruajtur atë që ndjej kur vin vendin tim. Fjalët janë të pakta, po veprat inshallah tregojnë se çfarë do të bëjmë, edhe inshallah brezat e ardhshëm morin shembuj që ne duhet ta duam familjen, ta ruajm rrethin familjar, ta duam vendin tonë. Jo të shohim cili ka pozitë edhe ta nderojm pozitën po jo njeriu. Kto janë gjërat që unë gjithmonë i potencoj se ne së bashku mund të bëjmë shumë. Kurse vet asgjë. Atëherë zotri Ramis, ju e dim tani se jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kur keni ikur nga vendlindja? Unë jam larguar nga vendlindja në vitin 1981, pas demonstratave që u bën në Kosovë. Edhe unë kam qenë në përkampe, domethënë në Evropë, kum jetuar një 2 vjet në përkamp në Austri, në Itali. Pastaj, pasi nuk më pranuan disa vende tjera, u bë që shkova në Amerikë. Në vitin 1983, arrita në Amerikë, atje vazhduam të punojmë. Ne, në Amerikë ka vështirësi, njerëzit e dinë se ne mendojmë, shkojmë atje dhe bëhemi me një herë pasunik, fitojmë edhe atje i shojnë ndërtesat, për ka vujtje, ka vështirësi. Edhe më e madhja, më e shtrenjta që ne na mungon është familja. Se fëmijët tanë nuk e quajnë vendlindje dibrën. Fëmijët tanë kanë vendlindje sigurisht, edhe unë nuk mund të them atinë mos e duni. Atë, unë e du Amerikën, po vendlindja ime nuk është ajo. Kështu që kjo është si mungesë që ne nuk kemi arrit që të bëjmë lidhjen që fëmijët tanë të kenë mundësi të vinë te ne dhe t'japin kontributin e tine në mënyrën e tire që kanë. Po duket si familje ne jemi në mërgim shumë, jo vetëm këto. Ku jeni më së shumti? Nga që fshati tani ka ngelur pa banor. Familja Duka është familje më e madhe që ka jetuar në këtë fshat. Tani ku janë shpërngullur familja Duka më shumë? Më shumti jemi në Amerikë. Do me thonë 83 familje, ose më shumë, po unë i di 83 familje që mund të kemi fëmi, janë në Amerikë. Edhe ne jemi, si familje, jemi të organizuar pak a shumë. Do me thonë, ne mblidhemi, bëjmë disa takime, kemi disa projekte që duhem të bimë në vendin tonë. Edhe ne si familje gjithmonë e shohim qarë mund bëjmë, diçka. Por, është problem se kur balafaqohesh me dalgat e jetës, në vendet e jashtme, nuk i ke mundësi të gjithë, nuk i kanë të barabarta, edhe nuk va mundëson Zotë të gjithëve të bëjnë diçka. Po ne kemi pas gjithmonë edhe që nga viti 1987, e kemi pas një hoxhë në familjen tonë, Haxhi Sabri Duka, a e kur ishte atje, ne i a epshim këto mendimet tona dhe a e mundoheshte, gjithmonë na këshilonte, gjithmonë na mbështete, thote, kjo është shumë gjë e mirë, bëheni bashkë edhe punoni, edhe ka qeni pari radhë kur kemi bë familja Duka ka pasë organizatë, që atë bë mirë se në ato vite. Edhe aju bë sebeb që ne kishim disa fonde që imlisim dhe ndimoshim disa tafërët, kështu që tash ne jemi bë edhe brezat tonë, fmit, janë rritur. Po si amanet, unë qau këmë lanë five, mi u këmë thonë se ato nuk mund të vinë të adunë vendin tim si kur e duon. Por unë këmë thonë kështu, ju një amanet valo,
ama ne dvano që në vendin tim një vit t'ja kushtoni nga jeta juaj, ose në pare, ose t'vini të shërbeni, jeti një administrator ose një mjek, apo që kësh në dibër, po jo të kërkesh pare. Një vit t'ja kushtoni vendlinjësime. Inshallah e majnë premtimin. Inshallah e majnë premtimin. Shpresoj se po. Inshallah. Qëndrim të këndshëm në vend. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të marrish pjesë në këtë takim të bijave të fisit Duka. U mirëpritëm me zëmbërgjërsinë që ka ky fis nga shumë bija të kësaj familje. Edhe pse ata sot jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shtetet të Evropës, por edhe në Dibër, kur nuk duan të harrojnë fisin e tyre. Zonja Servet, je bije e familjes Duka. Sonte jeni mbledhur të gjithë bijat të familjes Duka. Si e vlerësoni këtë takim? Njërmim Brama ju përshëndes si televizion, i përshëndes ato që na kanë ftuar, ato janë vllaznia jonë, pas një pandemie të gjatë, një mbyllje. Ja vlindi një takim i tillë. Po, na ftuan gjera së si shna lajmëruan që dhe bëjni mbledhje. Këto zakonisht në mbledhje gjemë të vazhdimisht. Ma i pari si thot, në ka thërë vëllaj i Mirushes quhet Ramis, edhe është një kënaqësi, është të mbash një traditë, ato na vlerëson si nana, si motra, si... Bijat familjes. Po. Këtë takim jo vetëm që u kam mbledhur të gjithë bashkarisht, po besoj se në kështu takime nuk keni pasur më përpara ju gjithë. Ne kemi pas takime për dasma ose për morta, për me thirje, me gjithë s'ka nevoj me të thresin bijat, po kjo është i pari, i veçanti. A mendoni që ta vazhdoni këtë traditë? Para pak foli Ramizi që në alen si trashigimima, me gjithse shumica janë jashtë, janë këto dzimësat nuk banën në dyber. Beso i shalata vazhdojmë. Zonja Bere, edhe ti jesonte në këta kime të gjithë motra tuaja të familjes Duka. Si ndjeni në këtë takim të sontme? Të uruj, sukses të kini në kështu mbledhje në televizion, me kam të marë për të gjithë, e një me gëzome që i më bashko me motrët e mëja, se unë jetoj në Amerikë. Ramizit ja vesh, zotit mërat, ka një kujku tonë. Me të vërtetë, është një iniciativë shumë. Po, që në bashkoj, amin, e në i vapaf të hajrim fëmive. E në jem me gëzome që i më bëledh me këto motrat që asë njënën nuk i njofë. I njofë këto pjakat, po ju të rejat. Kreti mora greken të i pojtë. Bas rude, njofë dikande. Sa vite jetoni në Amerikë? 23 vjetë. Keni lindur në këtë fshatë? Kom lindur në Spas, jem rejtë në Spas, jem martonë dibër ke familja Sele. Kemi shko në Amerikë, jetojmë që 23 vjetë atje. Zonja Lule, edhe ti je bije e familjes Duka. Me iniciativën e vëllau tuaj, sonte jeni mbledhur të gjithë këtu, të gjithë bijat të familjes Duka, që është me të vërtet diçka për të përshëndetur, se asë një fis deri tani nuk e ka bërë këtë iniciativë. Dhe më vjen mirë që kini bërë këtë aktivitet. Shpresoj që edhe familje tjerë të marrin shembull nga familja Duka. Por gjithsesi ju jeni të parët që e shënoni këtë aktivitet. Si ndjeni sonte dhe qëllimin e këtij takimi? Ne sonte ndjehemi shumë të lumtura se vllai jon Ramiz Duka është vllai tim, unë jam motra e Ramizit, e treta Lulja. E ne jemi shumë të kënaqshme që e morë këtë organizim për këtë mbrëmje kështu me gjithë motrat. Ne u habitëm kërna e tha si lajmë, tha e kom qefë të gjithë bijat e dukeve të bëj një darkë. Ne jemi shumë të gëzome, shpresojmë që e në matë që e të vazhdojmë kjo tradit, të mlidhem bijat e dukeve, ne jemi shembul. Në këndojt ka nga në përdasma, në përçdo rast. Jemi shumë të kënaqme, inshallah vlajtem, sa i dhasht Allahu sa i pafshin sët, se rral kush e bon këtë. Ndjemi krenare që jemi motrat e Ramiz Dukës. Po, e ne, onë gjdo erë, e ne Alla Bedrije i paskara në mentë Ramizit, për në onë gjdo erë Jakopit këtimve, se më lidhëshin
gjithë gjem të dukave të spasianët, blizhin, hajshin kinë gjatë të pjekur, ta shpone, ne mërë jemi bia të spasit, jemi bia dukash, për shi që na u realizo kjo dëshirë. Sonte është më mirë se ato që ta kohë. E, që qa jo, sonte me gazetare, ju falimderojmë si televizion, që na kini artë të na respektoni, shumë u falimderit, inshallah të mlidhemi gjithë mon për gëzime. Ju lutë e mirë dita. Sonte je në këtë takim me motra tuaja të familjes Duka, pasi edhe ti je vetë bije familjes Duka. Si e vlerësoni këtë takim? Këtë takim e vlerësoj mjaftë, është një eveniment që kemi pritur gjatë kohë, është një eveniment tradicional që me kohë ka humbur takimet që kanë qenë të vazhdueshme më parë. Kështu që në këtë takim jemi të mbledhur jo bijat të dukave, por janë të mirëseardhurat të gjitha bijat e fshatit Spas. Këtë sugjeroi edhe kryetari i Spasit Jakub Duka, me të cilën janë të mirëseardhur gjithmonë në takime të ardhshme edhe bijat tjera të Spasit. Megjithëse jemi bijat e dukave, këtu nuk mund të largojmë se në obor ka edhe vëllezërit i kemi në obor, por veçanërisht sonte ishte vetëm një hap i parë për të takuar me bijat e familjes Duka. Jeta dinamike, streset, obligimet të përditshme na kanë dalë edhe nga fisi, nga më të afërmit. Sonte shpresoj se jeni të gjithë motrat këtu dhe çmalleni apo jo? Po normalisht që të shmallemi, sepse kemi bia që janë larguar në për vendet europiane, në Amerikë, kemi edhe bia qira të cila gjinde në për qytetet qira, kështu që ishte një rast, është një rast i rëndësishëm që i takojmë dhe na vjen mirë që të gjithë janë mira. Shpresoj se në takimin e ardhshëm t'ju përgjigjen ftesës edhe të gjithë bija të fshatit që e përmendët dhe do të bëjet edhe më interesant nga që t'i kujtoni edhe fëmirin që e kini kaluar edhe shumë kujtime që kini pasur në këtë fshat të bukur. Normalisht që shtëpit e Spasit gjithmonë ka qenë të hapur ju vetëm për një familje, por kanë qenë të hapura për të gjithë familjet, kështu që ajo traditë pak u largua, por shpresoj që ta vazhdojmë me raste, jo aq të shpeshta, por shpresoj të vazhdojmë gjithmonë të takohemi, jo vetëm me bijat e familjes Duka, por me gjithë bijat e fshatit. Florina, me sa e di, sonte e ke përgatitur një vjeshë që ja ke kushtuar dhe vëllahut Elezi, nëse zgaboj. E ka shkruajt, unë e kam mësuar. A e ka shkruajt, do me thënë ti do ta recitojsh. Edhe ja kushtojsh vëllahut patjetër. Edhe takimit, edhe i përshëndesish të gjithë motrat. Të gjithë i përshëndes, të gjithë motrat, inshallah të kalojmë mbrëmje të këndshme. E ne të gjithë ato si janë jashtë vendit, inshallah të mbëlidhemi krejt si sonte grambull. Shumë mirë. Me siguri edhe për takimin e ardhshëm do të përgatitni vjeshtë. Po, po, inshallah, inshallah gjithë për gjithë. Do të përgatitni me shumë surprizat të tjera, po, besoj. Po, inshallah, mendojmë se po. Spasi është një fshat ku unë kam lindur, me familjen time këtu jam rritur. Ishte fshat i bukur, me shkolle xhami, me livadhe të gjelbërta, ku loshin shumë fëmi. Kaluam 15 vjetë, nga Spasi u larguam, lam çdo gjë, në qytet ne shkuam. Qyteti është i bukur, ku tani unë jetoj, por fshatin tim, kur se haroj. Fshat mor Spasi mirë, tani rrim vetmi, të gjithë njerëzit shkojmë vetëm për miqësi. Faleminderit. Organizatori i takimit thot se takimet me bijat të fisit Duka do të vazhdojnë edhe më tej. Po ashtu, si pas ti, një domethënie të madhe, kanë edhe projektet për zhvillimin e këti fshati. Zotri Duka, neve fshatin Spas e kemi vizituar me ekipin ton disa herë dhe kemi vërejtur se kanë filluar renovime, sanime të shtëpijave që i keni pasur ju dikur në këtë fshat, por edhe tani që jemi prezente tek shtëpia juaj, si duket fshati është duke u bërë një qendër turistike e fisit Duka. Ne kemi pasur edhe shumë shkrime, kemi pasur shumë të dhëna për këtë fshat, por na thoni, si mendoni për fshatin, t'ja ktheni jetën, t'ja ktheni zhurmën, lumturinë, apo t'jetë një fshat që çdo vikend fisi Duka këtu ta kalon? Shumë faleminderit për pyetjen, një pyetje shumë e rëndësishme.
që ne e kemi në krye të vëmendjes si familje. Disa projekte janë që ne i kemi, njëherë më së pari e kemi si fshat, kemi në ndërtimin e një kule, ku ati do të posedon disa dhoma, që turistët që do të vinë kanë mundësi të rinë edhe nuk kanë shtëpi këto. Fëmijët tanë nuk kanë shtëpi, por ati do të kenë edhe mundësi që të bëjnë darka, dreka, të bëjnë lojra për fëmi, të kenë edhe vend sporti, të kenë edhe një bazen. Ki është një projekt jo i vogël, por ne si familje dëshirojmë që t'i japim sa do pak t'a filojmë. Nuk asnjëherë nuk thomi se ne do t'a mbarë. Edhe pastaj kemi shtëpijat, ne këtu kemi toka, do me thonë, se cili nga ne ka toka, unë i pari filova t'i rënoj ato shtëpijat e vjetra, se thoshin se leq ati edhe asni nuk ja filon të. Edhe para një 4-5 vite, shtasha bun bre burat, unë t'ja filoj pari. Edhe ja filova i rënova, këtu kanë qenë 3 shtëpija, 4, i rënova e ta shënë bu që shtu rafsh, edhe kemi një plan që kemi një arkitekt, që do të na jep një plan që të nxjerrim shtëpiza të vogla, që do të se cili nga ne, familje, cili don, do të ketë mundësi të bën nga një shtëpizë me 2 dhoma fleqe, një dhomë gjumi, po do të kemi një shtëpi të përbashkët, që gjithë familja, kur të na vinë musafirë, të mblidhemi bashkë. Jo të kemi, e ato nalë do të kemi dhoma ku do të flejnë, këtë se cila familje. Ki është që ajo qëharë ne mendojmë dhe dëshirojmë. Dëshirat dhe, po, edhe ne shpejti do të fillon një plan që do t'i vendosim themelet, inshallah, lus Zotin që t'na e bënd të mundshme, po ka disa probleme cila qënë ato se në mesin e disa shpijeve kimi një që thot, unë nuk du, unë du t'a lejtë qashtu, po mundohemi nëse ato do t'na djenë problemet që nuk do t'a bëjmë, do t'a marim një tokë ku do t'kimi mundësi të bëjmë një katun të ri. Do t'a blejmë tokën e do t'a fillojmë që tërkun, po ne këtu kemi fillua. Edhe komuna në kanë ndihmuar shumë. Komuna në i ka dhonë disa gjona kanalizimet e këtojnë, i ka dhonë, po dritat, ndryqimin, këtë në i ka dhonë. Ta shikimi këto gatë gatshme, por në duhet edhe pak. Edhe besoj se së shpejti do t'ja arrim qëllimit, se të gjithë jonë pro ta ndërtojmë këtë fshatë, t'ja bimbu sjeshjen, edhe jetën për sëri, edhe gëzimin. Gjatë mbajtjes e këti takimi të bijave të fisit Duka, takuam edhe njërzit e partë të bashkësis vendore të fshati Spas, Jakub Duka dhe Miqe Duka, po antar të fisit në fjalë, që na folën për aktivitetet që kanë bë për ringjalljen e fshati Spas. Zotri Jakub, ju si kryetari fshatit të Spasit na tregoni mbi aktivitetet që keni ndërmarr kohën e fundit për ringjalljen e këtij fshati. Me që fshati, siç e dimi, është i boshatisur disa vite, mirë po juve së bashku me të gjithë ato që u përkrahin, keni filluar që të rindërtoni këtë fshat, t'ia ktheni gjallërinë, bukurinë dhe harren e fshatit. Mirë, faleminderit që keni marr pjesë, se nëpërmjet mediumeve bëhen të gjithë informatat të cilat kemi punuar këto. Ne si fshat, prej radhës të kaluar që kemi bërë emisionin, kemi bërë ujësilëshin e kemi bërë me të gjithë cevat e reja, të gjithë të qitetit dhe të fshatit, kanalizimin, plakzimin të gjamia, ka participu komuna, ndryqimin publik. Një faleminderim se kemi pas përkrahjen e miqës, si gjithmonë, por gjithmonë fshati është i bashkuar dhe ne të gjithë kemi bërë bashkarisht. Dhe këtu nuk ka që vetëm e ka bërë, po, ose e ka bërë vetëm miqja, ose e ka bërë vetëm Jakube, jenë të gjithë së bashku, ashtu, gjithmonë jemi së bashku dhe... Tash e kemi kalu projektin e riasfaltimit të rrugës të asfaltit. E kemi kalu projektin, ajo do të bëhet. Dhe shpirësojmë nga dal që ta këthejmë në pak si fshat turistik, sezonal. Juve me se ajdi edhe për festat fetare, si që është Bajrami, gjithmonë në vini në gjamin e fshatit.
Po, ajo ka mbetë edhe si traditë edhe një mëngjese bëjmë ashtu, bashkohemi, vim të gjithë, vim një për mbesa, të gjithë, nuk kursehen dhe kemi një bashkëpunim shumë të mirë, të ngushtë. Me gjithë se ne jemi një gjeneratë të cilët jemi rritë këtu, jemi shkollu edhe ati afer jemi, nuk ka ngellë shumë gjeneratë e vjetër, me një fjalë, jemi gjeneratë që kemi shku në shkollë së bashkë edhe jemi rritë. Si e blersoni këtë aktivitet të sonë, mi pasi me të vërtet është për të përshëndetur dhe si organizimi fisit? Po, kjo ishte një rastësi se gjithmonë për Facebooka në shkruin pëse s'na këni thrit, pëse s'na këni thrit. Me gjithë se është një gjendje e pandemije, mirë po ju përgjigjën thirjes të gjitha. Jo, të gjithje i respektonin po, masa shëndetësore me maska. Po, me gjithë po. Erdhen, nuk në thanë jo. Dhe ne të ashmen, do të bëjmë një prapë, do të bëjmë një darë të gjithë bijave të fshatit. Spas. Do me thënë do të jetë traditë. Traditë, po. Edhe kjo do të jetë në të mirë të gjithë fisit tuaj, pas edhe të rritë të njihe me zveti. Pa dishim. Dhe shpesoj se gada nga dalë të rikthehet diçka, që edhe fëmijët tanë ta shohin se për ku kemi ardhur, prej ardhen, për kemi i bim në xhami, u tregojmë një fen me mijallarët, me fshatarët, që ta dinë se për ku e kemi prej ardhen. Është fshat i mirë, është fshat rrafsh, i plotëzon të kushtet, me linje telefonike ekziston, ujësillës, ndriçim publik, kemi bashkëpunim me policinë kufitare, e cila patrullon këtu, edhe deri tash nuk kemi pas as far problemi, as nuk na është dëmtur prona, edhe që ja këtu që është ndërtu kjo, nuk është dëmtuar deri tash. Zotri Jakub, unë ju përshëndes për këto aktivitete që keni ndërmarë për këtë fshat me të vërtetë të bukur, dhe ju uroj që gjithmonë ky fshat ta merë atë që ju dëshironi. Shumë faleminderit dhe kisha një urim dhe një faleminderim gjithmonë për vëllezrit, bashkëfshatarët të cilët gjenden në Amerikë, në Gjermani, se është kontributi atyre financiar në të cilën ne gjendemi këtu. Zoti ju shpërblefte edhe atyre. Shumë edhe ato jenë të gatshëm gjithmonë. Asnjëherë nuk më ka thënë jo se pse ose ato jenë të gatshëm gjithmonë. Kanë me financë, se dihet, pa financë nuk mundet të nuk bëhet, pa ato jenë të gatshëm dhe shumë. Presoj se në takimet të tjera, edhe ato motra dhe vëllezër të fshatit Spas, që janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Europë, kudo në botë, të rikthehen dhe të jenë gjatë ndonjë takimi që të keni kështu bashkë. Po, shpresoj. Tash, ne kishim në ndërmend që këtë sezon të mbledhi, po shka ku i pandemisë, vitin e ardhshëm, inshallah, do të jetë voluminos. Edhe ju faleminderit për pjesëmarrjen, shumë faleminderit. Zotri Miqe, si që përmendi edhe kryetari i fshatit të Spasit, edhe ju jeni banori këti fshati, ish banori këti fshati dhe keni dhënë një kontribut për ndërtimin e fshatit, je aktiv, je gjithmonë aty ku duhet. Na tregoni, si e vlerësoni këtë ringjalljen e këti fshatit të bukur? Po tani, Jakupi e thatë që du shtë të thëmë, tani smet ma që të thëmë, une dhe më thërë, këta janë bomë, është vëtëm, unë e vetëm mbet që tu falemderoj ju që morët pjesë në këtë takim, kështu në rështu. Ishte kënaqësi që edhe ne jemi në mesin. Po, edhe ju falemderoj, gjithmonë keni qenë të gatshëm për fshatin tonë, ne keni dhënë ato që duhet që të shefet kret, gatshëm. Ju falemderoj edhe njërë. Shumë falemderit edhe njërë. Shumë falemderit nga ju. Falemderit. Edhe pse sot fshati Spas nuk ka banor aktiv, të gjithë angazhimet të familjeve të këtij fshati jenë në drejtim të rregullimit të infrastrukturës dhe sanimit të shtëpive. Ata pretendojnë se fshati Spas mund të ketë një zhvillim turistik. Tani, kur janë ndërmarrë të gjitha aktivitetet, spasianët të cilët jetojnë në Dibër, por edhe më gjërë, festat islami i falin në xhamin e tyre, pikërisht të fshati Spas. Por edhe tradita për takime të bijave të fisit Duka ka një domethënie shumë të madhe, me që ata takime bëhen në vatrat të parëve të tyre, në fshatin Spas.